garë janë. Flasim për gara. S'doni emra. Doni emra. Zoti Berisha kishit pa garë. Sekretarin e përgjithshëm e keni praktikisht me... Miro, ne 10 ditë përpara zhvilluam zgjedhjet e kryesisë, kishte super garë o bor tani. Ja ku është zoti Kopliku, ja ku jam unë, ishte super garë. Me figura, thash dhe njerë, komplet të reja, të cilët garonin në mënyrë dinjitoze, grumbulluan vota dinjitoze, pavarësisht rezultati, se tani aty 20 veta do fitojnë, nuk do fitojnë 30. U propozuan, u votuan, u numëruan votat në mënyrë transparente, tani ne këtë kemi mundësi. Do na i shpjegoni edhe ju në bazë të eksperiencës si ka funksionuar dikur edhe si funksionon sot? Dëgjoj, gara është... Mos jemi në botën e çuditërave në këtë studio dhe se kuptojmë... Një force politike. Jo, po do pak dashamirësi që ta kuptojmë. Kur ndodh gara. Dashamirësinë i nderuar duhet ta meritojmë. Jo, dakord. Ta meritojmë me vepra, por kur qytetarët presin... Mos të nisemi nga predispozita negative, them. Jo, nisemi nga gjëja pozitive, por çështja është se për të nisur nga ana pozitive duhet të... Jo, në fjalën tuaj faktikisht në fillim të insertit thatë. Po ka figura të reja, po ka zgjedhje, ishit në rregull në atë që nuk është, po tani drejt... Doni t'u bëj qefi, nuk a bëj, po mjafton ta sillni fitore. Po nuk sot fitore... Shiko, unë dua që ne të themi realitetin. Ja, për shembull, nëse do ishit ju dhe zoti Kopliku në shumicën e misioneve që ka patur Partia Demokratike, për mua do ishte krejt normale dhe krejt e fortë. Antar Këshillit. Në Vlorë unë jam drejtuesi i departamentit. Shpresoj që edhe në zgjedhje se cili është problemi, se nuk arrej me kuptu. Nena pjesë e Partisë Demokratike, sikur nena të përjashtuar. Jo, se nena bëni. Të ngjashëm ne janë pjesë e Partisë. Do ku shkojmë edhe faleminderit, nuk e diskutoj. Po ne jemi pjesë e Partisë Demokratike, nuk është se jemi jashtë. Shpresoj që të vazhdoni të jeni. Jo, unë uroj që të kenë riportri në këtë kuadër dhe database-in e antarësisë Partisë Demokratike që ka pasur probleme të forta në ecurinë e viteve. Unë kam drejtuar njësinë numër 2 në Tiranë, dhe aty kam fituar dhe 2 garat e mia me 2 mandate 2005-2009, që është njësia më e madhe si territor në gjithë Republikën e Shqipërisë dhe bashkë me gjithë bashkëpunëtorët e mi dhe me një antarësi të mrekullueshme, kemi punuar fort për të pasur struktura sa më aktive dhe reale, jo fiktive. Po e prek këtë moment sepse kam, prap nga eksperienca ime, kam hasur në një barrierë shumë absurde në garën që u hap për kryetarin e PD-s të 2021-shit, ku për herë të parë garuan 4 kandidat, me ish kryetarin Basha, ishte dhe zoti Kadilli, zoti Shejaj dhe zonja Harxhi. Sigurisht e përshëndetëm të gjitha atë garë, sepse kishte premisa shumë të mira për të qenë një garë fort me disë kandidatëve, por në momenti që erdhi dita e votimit dhe unë personalisht shkova për të votuar, qendra që ishte për njësinë ku dhe unë bëj pjesë, ke dyshi, ai komisioni nuk më la të votoja, nuk më dha të drejtën për të votuar, me një përgjigje absurde që unë nuk e kisha emrin listë. Tashi, një subjekt politik ka që rëndësishëm dhe që ka investuar në gjithë këto vite dhe që ka kontribuar dhe në fate dhe në ecurinë dhe drejtimin e vendit, si ka mundësi që nuk arrin të ketë asnjë memorje historike, as të ruajë ngreshtësimin për pjesën e database dhe hierarki kontributesh brenda vetes vet, sepse kjo është themeli mbi të cilën mbahet PD-ja. Kush e ka mbajtur PD-n? E kanë mbajtur 20 dhe 30 veta në kryesi dhe 100-200 veta në Shqip Kombëtar. Jo më jo. E kanë majtë mira e mira demokrat, anë e mbanë Shqipërisë, që është një armatë gjigande dhe që kanë kontribuar non-stop, vullnetarisht, pa kushte, pa pretendime, pa kërkesa. Dhe kjo armatë duhet të jetë aty, duhet të jetë evidente dhe duhet të respektohet. Duhet të evidentohet dhe të respektohet. Po kur ti nuk ke database-in tënë dhe ty kur të shkon dhe një individ, një antar i thjesht i kësaj partie që në X kohë ka kontribuar, ti i thua nuk ke drejt votosh se s'ke emrin listë. Tashi, këto për mua janë probleme madhore që uroj që ti keni zgjidhur aktualisht dhe që t'jeni në një tjetër stad. Uroj shumë që ta keni kapërcyer. Jam dakord me gjitha sa thatë, zonjë, absolutisht si eq presje. Jam shumë dakord dhe nëse ju keni shkuar në vitin 2021 për të votuar dhe nuk keni gjetur emrin listë, do duhet të kërkoni të arsyen pse nuk e kishit. Ja, po sigurisht që e kërkova, s'gjela ta kërkoj ke ty këtu në studio. Nuk thash që po ma kërkoni mua,
para një që nuk e... Po, ashtu i këshim vendosur. Për gabimet e zotit Basha, bini me njerë dakord, për gabimet e zotit Berisha, nuk bini shumë dakord. Jo, unë nuk jam nga ata tifozët e... Nuk jam unë, se po të ishe do më këshit parë, edhe kam pasur mundësi të jem edhe më prezent edhe me këto, po nuk kam qenë... Jo, ju komplimentojmë proponencën, ka shumë kolegë tuaj në parlament që nuk i dëgjojnë fare, zoti Hoxha. Edhe ju mbase, kur jeni në Vlorë, thoni si s'flet për këtë çështje, pse duhet një vinë qytetarët e një antar i Këshillit bashkiak dhe mos vente deputeti i zonës. Pra, ka çështje të ndryshme që duhet i keni grupin parlamentar të zgjedhur si një vulkan apo jo. Patjetër. Pse grupi parlamentar e ka marrë PD-n apo ky grup që kanë aty individ që kanë nga jo 1, 2, po 3, 4, 5 mandate qyl, pa bë kurrë as i gar, pa marr kurrë as i vot. Si mund të jesh ti përfaqësues i popullit, pa u votuar kurrë, edhe pa u përballë kurrë me votuesin dhe me elektoratin. Ja pra ky është sistemi, sepse unë jam votuese e 2008-s. Bashkë me shumë nga kolegët e mi. Ne keni bërë ju këtë mëkat zonja. Kam kërkuar dhe do vazhdoj të kërkoj. Do t'ja thoja, po nuk e di pse. Do vazhdoj të kërkoj ndjesë publike derisa ky sistem do të ç'bëhet, se do të ç'bëhet. E kanë mbajtur me thonjë PS-ja dhe PD-ja bashkë. Shiko, të them diçka miqësore tani. Në të 5 raunde zgjedhore. Dhe unë nuk prisja kurrë nga PD-ja që të shkonte të votonte në korrik 2024 si skufa, kur po mbylleshe sezoni, prap kodin zgjedhor të pandryshuar. Sepse është ky kod zgjedhor që jo vetëm zhduku përfaqësimin, dhe ka heq drejtën qytetarit për zgjedh përfaqësuesin e vet, duke shkel dhe kushtetutën, se ne në 25 na thotë që të kemi drejt zgjidhemi dhe të zgjedhim në Republikën e Shqipërisë. Ky kod zgjedhor u vërtetua, u stërvërtetua në të gjitha raundet nga 2009 në vazhdim, 2013 mbas këtij kodi zgjedhor të mush parlamenti me kriminal. Ishte PD-ja me grupin e vet parlamentar që u detyrua të bënte një ligj për dekriminalizimin, e mbështetur fort nga gjithë kuadri ndërkombëtar, sepse ishte u kriju situata absurde dhe skandaloze. Në 2017, në 2021, prapi njëjti kod, 2025, prapi njëjti kod, PD-ja duhet kishte luftuar fort dhe dhora kishte të gjithëve aty mbrapa saj për ta zhbër pikërisht këtë kod që krijoi këtë sistem. Si mund të bëjnë kur nuk ka numrat? Si mund të bëjnë kur s'ka numrat për të me presione, Cil presion? Jo, mos e voto fare, mos e voto. Mes versioneve që ishin tryezur çdo më një. E votuam prapë të njëjtën gjë. Ju jeni një nga deputetët që ne keni dhënë këtë kod. Po, 2008-ën sepse na u ofrua si sistemi më i mirë që do sillte. Jo vetëm kaq, por ju dha mundësia opozicës për versionin e saj. Të gjitha raundet zgjedhore, 5 raunde zgjedhore nga ai moment deri sot kanë stërvërtetuar që është kodi që e shkatroi edhe përfaqësimin edhe të gjithë procesin zgjedhor. Dhe ky kod do edhe një se ne ushqejmë publiku ndonjëherë me ëndra që nuk kanë për të realizuar ndonjëherë. Ta dini nga mua, edhe po të ndryshoj ky kod zgjedhor, janë prapë kryetarët e partive ata që vendosin për listat zëj. E hapur, e mbyllur, e pa hapur, e pa mbyllur, e vendos kryetari i partisë. A ky është tjetër çështje? Po kjo është çështja. Po këtu ka dhe një problem, që ka disa njerëz që ju zhbushur mendja që i duan shumë njerëzit. Ky është për të provuar. Për ata që marrin vota, siç ka qenë majoritari, po ky pra është themeli, sepse ky kod na prodhoi parlamentin e kryetarëve, e zhduku parlamentin e qytetarëve. Sot ke parlamentin. Ju jap edhe një